Tre artist nga krye qyteti kanë sill për art të dashësit korçar në teatrin Andon Zako Çajupi, motivet më të njohura ballkanase të kthyer mjeshtërisht në muzikë jazz. Roni Gjura, një prej instrumentistëve të kësaj trio, thot se ka disa grupe të këti zhaneri që e bën që të rritet edhe interesi për muzikën jazz dhe blues. Ka filluar të afrohet më shumë, duke dhe një arsye shumë e fort e kësaj gjë është sepse janë shtuar koncertet që përmbajnë të lloj muzike. Pjesa e muzikës jazz normalisht që është pak më specifike, është shtuar interesi dhe me vërtet ka filluar të pëlqejet kjo lloj muzike në publik. Ndërsa për bateristin Emiliano Dhimo dhe pianistin Gent Shahini, jazzi ka një publik të veçantë që e njeh mirë këtë muzikë. Jazzi është pak a shumë e njëjta gjë, por ata që vinë janë vërtet për këtë muzikë në fjalë. Dhe kjo është gjë më e bukur, gjë më e veçantë kësaj muzike. Sepse kush vjen për të dëgjuar jazz, vjen me është mund të them diçka edhe i kultivuar ndoshta si person. Po të fundit po shoh që kanë goxha interes. Edhe kjo më vjen mirë. Që po përhapet mirë kjo kulturë. Gjatë muaj dhjetor, Bashkia e Korçës ka organizuar një sër koncertesh dhe shfaqesh në kuadër të festave të fundvitit. Brenda këtij kalendari ishte edhe koncerti Trio Balkan Jazz.